Për shëndetit që në dhe goca qapë, po të siga lot të jaku jemi me një video tjetër për sëri në këtë kanal. Jemi për sëri me lojën Supermarket Store. Dështëthoja, jemi për sëri me lojën Free Fire, për nga të rova jemi me Supermarket Store. Më kara sy një kjo loja është përfuj se njësoj si kë, si që është supermarket, dhe më thanë që luet në kompjuter, por jo edhe ashtë në gjashme me ata. Ta një të shovim se qëfar loja është, thjesht e kam për të kë videot dhe... Ok. Tu është një... qytet shumë i madhë. Dhe që, ok. Laptop, 20 euro. Ok, duhet të shkosh tek makina dhe të marrësh një, dhe më tha, një box me mall. Por, si që dini, nuk e përkthej dot, por thjesht e kuptoj, dhe më tha, çfarë bëhet. Por, tani të kjo thot, do me marrë atë kutin atje tek aja makina atje. Tani po na shpjegon, se si me lujt. Tani me prek, dhe më than, me lëviz shu, edhe këtë butoni me lëviz, okej. Tani take the box from the... Okej, marri mollën, të mollët tu, edhe i vejna, opa, po vlaj. Okej, t'i vejnë, papapapapap, okej, hedhim këtu të koshin beturinave, jo atje, po vla. Okej, let's go. Ta një t'i vena të shmimin, sa t'i vena të shmimin në një e, pëjtë, një e, s'di si t'i ave të shmimin o quna, një e 56 thot shqitët, o pa dhe një e 61, jo një e 84, bre, një e 61, një e 84, shika këshu, oke, një e përve një e 84, edhe ta një hapna dyqanin. Open ja bëna dhe ta tani vind direkt e këtu. Tani ishte me licencë dhe me thanë, ishte dhe me thanë me licencë tu, me licencë dhe me thanë, me hapë atën me bëmët madhe, oke me pru një, dhe me thanë, një pastruse një këshu, një për këtu të arka, dhe me thanë me punu, ta një ti dhe më këthy 1.32. Këve këtheva pak si shumë, mas 1.84. Let's go. Oke, 98. Oke, këthina 98 tipit. Sa tipës tu? Oke, që është kjo gruja, bre, të më shot. Oke, jena në regull bashk. Një mol. O që në në të përblej një mol të një, sepse a i gjduon. Normal. Oke, kjena më mol. Oke, kjo është funi që kjena mol. Oke, let's go. 13. Jo, oke, këtheve shumë. 13. Pi... Oke, let's go, qëkajmë, oke, mollë për sëri, 8.16, oke, tani nuk kena produkte, vejmë këtu tek laptopi, të marrë produkte, avokado, baj, oke, kjo kishe një gjë shumë keshja, quna sepse donëte të prisje dhe më thanë transportin që do vinte. Oke, let's go. Oke. Pit një breju se mos syni direkt. Pita një. 4, 3.99 të qëma. Let's go. Let's go të qëma, let's go. Avokado 81. Pse bre, more me 81. Pu bre. Oke, let's go. Një avokado të qunat, një avokado 3.99, një avokado, ajde për sëri kjo zonja, jena më regullë bashkë,
Po pse nuk me lejon që ta kthej kamerën? Okej, okay, as kemi produkte prap? Okej, por na hap licencë, ka shpeta. Jo, bre, jo. Okej, okay, duhet të blejmë edhe frigorifer. E blejmë edhe frigoriferin. Pse bre nuk po blihet frigoriferi? A, nuk pas kena lek. Oke. Ajde bre. Oke, 7.2. Oke, që në parë. Arrova përsërisi në videon e kaluar, se thash bëni like, subscribe. Dhe bëni like, subscribe, çuna, sepse duam të arrijm 1k subscribe, çuna. Duam të arrijm 1k subscribe para ditë lindjes të kanalit. Blejm licencën tani edhe. Okej, okay, nuk pas kemi shumë. Okej, okay, prit. Buk. Okej, okay, buk përsëri. Jo. Në fshim, blim buk. Kështë në qënë që të blim dhe një gjithë tjetër prit. O, 13. Ajde, 18. Ajde dhe një, 22.23. Oke, okay, blina. Ta një presa në dhejrë sa të në vim produktet edhe shtymë atën dhe më thanë shpit kohën. Oke, okay, qënë e shtymë kohën, dy gjera i bleve me këto shpitësit këtu që janë të këtu. Edhe i blejmë në çuna edhe i vendosim direkt për të mbyllim pak dyqanin. Okej, okay, vendosim aty të mbyllim pak dyqanin sa të sepse i marrim me të njëjtat çimët, me të njëjtat, domethënë kështu. Me të njëjtat çmime. Se duhet më arrit çmimet këtu e çuna, sepse duhet. Okej. Okay. Mua më duket një loj shumë e mirë, por nuk e di të shofim si do mos nga like-et, të shofim një herë sa like do vejnë. Por unë kërkoj nëse episodi tjetër, nëse ky episod ve me 10 like, vjen episodi tjetër për sëri i kësaj loje. Dhe jetë loj super fare, sepse do hapim licencën, dhe zmadhojmë supermarketin dhe kështu. Hapim, ke këtu paska bukë. Dhe vendosim. Okej, okay, let's go. Tani i vim na çmime direkt, e mbyllim. E hedhim. Tani të vim të pit. Këtë mol të molove. Okej, okay, një 56 shitet, një 90 dhe veon, edhe limoni, 2.24, opa edhe 2.91, qëna? Edhe bukës është 99. Në 3 erë është shitet. Unë pëjave 4.6 qëna, okay. Edhe të një hapna dyqanin. Ok, hapna dyqanin direkt. Pap. Kena 20 dolar. Kena 20 dolar qëna drita nuk paska. Si gjë tjetër. Ok, qëfar mund të blejmë këtu? Mund të blejmë punëtor. Mund të blejmë këtu. Ok, nuk blejmë këtë kushe disë qëfar, por. Ok. Ok, quna në erë dhe njerëzit. O, pas ka marë bukë. A, dhe jenë më regullë. Po drita pse nuk pas ka këtu. Edhe një, opa, e kalova. Masë mërë buë. Puta. Okay, let's go. Usa bukë pas ka marë ky. Bukur fare, 18, ja mërë. 18.14. Let's go. Edhe tani, e mbyllim dyqanin. Edhe përfundojmë ditën.
erdhë dita e re, hapim dyqani direkt pa humbër kohë, shpejt e shpejt. Por duam të blim dritë, por nuk na blin ka dritë. Shumë pak ka nërë të kjo loja që na duhet të vinë më shumë të blim gjëra. Por kjo përpse erdhë në dyqan nëse blin të kokër mollë. 1.90. Kur janë kështu çuna me kartel, domethënë përsitet më shpejt sepse s'ke nevojë për t'i kthy, domethënë kursor fare, thjesht shtyp butonin aty që ke për të bërë edhe kaq. Okej, jena supermarketi më i mirë. Okej, $12. Tuaj çuna është shumë e vështirë të mbledhim lek, të mbledh na lek. Okay, let's go. Në të dy nuk e di pse sritën tot shumë. Okay, nëse. Okay, 15, që sa shpejt është çuna, shtyp numrat, se sa lek bën edhe s'ke për të thyr kusur fare. Po ata me kartel të kënaqshën atë çuna. Pesa dhe kime... Po qa ke dhëmë bre, 100 mil leke dhëmë bre. What? O vla, i dha shumë, o vla, what? U ma lek. Ua, mërbu. Oke, 23.10. A, quna, oke, gati. Hajde me kartele. Ku kanë zonjat kartele, harrova. Harrova, o quna, harrova. Kjo brez sa nga gara shumë të tu. Oke, gati. Si bre, me një avokado bre. Avokado a limon, nuk i di që fërshje. Si bre, vjen me një. Vla, ta shpif kanë to që vinë kanë këshu. 28.10. What? Inkorrekt, po që a ishte mërba? Sa në zitoa më në quna, ui... Let's go. A ka bre me? Tek limon që nga që. Ok. Dëblim o qënë, dëblim. Ok, jem regull të zonja. Me shumë o qënë, dëblim këshu o qënë. 101. Edhe përsëri o qënë, shtym videon e qënë, se mos të vënoni jo, dhe me thonë. Shtym videon. Oke, quna shkëputëm videon edhe përësia në erdhi. Në erdhi përësia quna mas një ore. Mas një ore në erdhë përësia. Hylle bre, lokalin bre. Ate në supermarketi, së thësh. Mas i merë me 1.79, një me të lutën, bravo. Bravo. Marim këtë tjetërën. Ok, let's go. Ok, këtë zonja e mojë shqyrë fare këtë pastën. Pasta. E la pasta. E la pizzeria. O pa rovën tjetërë ajo. Ok, quna të mërziska kjo, sëpse mas brema e hithë të mërziska quna. Quna të mërziska kish farë, sëpse dashka me prit të na vinë ka porosia, pëse nuk e kam bërë me erdhë direkt dhe me thamë porosia, por se kam bërë. E këtë tjetër nuk në nëzën nëve tani. Bravo të lali. Të ndryshojnë qmimet. Oke, $5. Oke. Që në marëm i vala i këshu për shjef.
Ta duhet shindën shtret, jo thashtë që nësë të shindën. 10 dolar më shumë, tani hapim lokalin. Si vjen këtë tipi direkt, pa vap. Edhe kena dhe këtë, po këtë e lejmë mirë për herë. What? Tu bre. Nuk ka fikë sot që nësi ajo loja tjetër, por... Kur nuk kena kompjuter, s'kena që të bëjmë. Biles është edhe me lek. Ajo, që në është edhe me lek. Me lek i marë shumë, po nise. Mos t'i tregojmë gjithë sekretet tani. Këj gati. Quna, si që thash, bëni like, subscribe, quna, sepse me ndimoni shumë të arri 1K, quna. Ju lutem, quna. Ju pëjgjerohem, ju lutem. Ok, të blejme edhe frigorifer, sa ishte frigorifer. Se nuk e mbëj mend, 250. Pa, baba, në zuri kola. Nuk kena lek. Okej, ti marrin prasita me kartelot, çuna janë shumë të mirë, çuna. Janë shumë bre, bravo, prosit, bre, prosit. Edhe kartelo ma bjerë mua. Okej, ta me kartelo çuna, sa lehtësimi maf. Okej. Prisim tani këtë, por të dhejme dhe këtë çuna. Tu bre, vine këtu sipër. Këtë vim çmimet, shpejt. Po shpejt bre, se... Ok, s'pas ka marrë, yes! Ajde bre, futu bre! Se përna presin njerëzit në rrath. S'te 4.0, jo 0.9. Po pse pras ishte vetëm këshumër? Jo trafiks. Jo bre, shit! Pse shtyp në me këtë maskot jo në qënë, ha? Okej. Po pse mirë një vetëm këshu mërë jo mërë. Këtë e marim. Hapo bre dyqan, hapo bre vet. Pse sapesh bre vet? Shiko që në sat. Shiko që faqe njërë jodhe. Shiko bejo. Shiko në faqe këni ma të ham. Oke, merë një. Që në merë një shumë, merë një. Vetëm a puna aty në përësive. Që në është kesh fara, që në. është shumë kesh. Që në puna e ty në përësive. është shumë kesh. 23.24, gjithë klientët që duham me kartel. 2 personet e parë në mëngjes direkte me kartel. Po e në ato përpërësisi në qënë është shumë të qënë. Në ato që janë të bletës, mjaltë. Po që bëmë bre, pëse mi apë 100 euro bre. Kalan grue pa lega. Po si mi këthy unë të atë shuna, nuk këthej do të. Oke, 5, 37, mas mërë ba, për i gabimër. Istë 5, këj gati. Këshu përësisi shumë të atë shuna, what?
Okay, ki pas pas a zot me këto puta. Okay. 10.97 ajte edhe okay. 1, 2, ky ka lezet, më bë, ka lezet. Hajde, s'kanë më shumë më të qëna, vetëm atën ka për të bë. Vetëm ashtu kanë për të marë, në ato. Edhe s'ka më, 9.15. I me dunë s'dunë, atën kanë për të marë ato, qëna s'kanë nga tigin. Ma tek një mori ky, bre. Tek një mark. Frigja është 250 euro. Me të cëna duhet marrë produkte akoma më shumë që. Këtë krymë dhe këto. Cëna puna e ty në prosive të ta mërziste o cëna. Sepse s'du të argjej këto o cëna. Ok, njëra Earth. Ok, sa ishte 5.95. Ok. Let's go. Që në nuk dip se sritën këto. Ok, mjullim pak dyqanin, të lutëm shumë. Sëpse i marim e të një të çmime. Ua, e breth, sa nga të rëj. Nga të rëj shumë këtë të qënë. Kjo shiste shumë, 5.95. Shiste shumë kjo që në. Ok, gati. Mere bre, mere bre. Ok. Ok, pasta, pasta, Maria, pasta, pasta. Ok, hedhim, e hedhim, e hedhim. Kjo është buk, buk Leila. Leila, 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 Leila. Ke këtu e quna në thotë prosit frigorifer, por në s'kena lejk. Ok, të një të qofi njëherë në ndryshimet e qmimeve. Jena më regull, po kjo. Regull, po kjo këtu. Kjo. 5.21, 5.95, e bëjmë 6.39, që si pëdashi. Sepse na duan shumë lek, quna, na duan shumë lek. Edhe kjo është porosia e fundit. Ok, bidon voj, shenga, bidon voj. Bidon voj. Ok, let's go. Edhim atje, hidhe bre, hidhe bre. Hidhe se nuk dëmtohet kutia, 1.29, s'ka shansë të leo në ashtë. Sepse në supermarket shidet 4.25. Unë është 5 fix. Jo 5 fix, sëpse 5.25 atë. Qmimet janë në regull, janë në regull gjithë shka. Hajde bre, bli më shumë, bli, bli, bli është, ha bravo, ha të kesh. Bravo, anë me kartel me duhet. Ok, let's go. Hajde, bli, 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 bli. Ok, që nësat blejnë ato, unë për prosi zgjera tjera, sepse... Dhe i sa të vinë ato, që në hu. Po që nësa kam blej, bre, ho, bre, bravo, bre. Tonë kësha shpirti, bre. Kezi që në thashë që në, nëse e do një episodin e tjetër të kësa loje, thjesht bëni 10 like dhe vjen episodi i ri i kësaj. E di që doni veç Free Fire, por ime veç Free Fire nuk mund të luim në, mund të luim në e vendoj tjetër, por duja zbëtoj regullin juve, sepse ju jeni ato që me bën, me jem një support me shumë. Dhe ka që të shumë një më 10.62. Së nga vina të prosit të quna, uhu. Jena mregu.
Do të shumë nësa ma shumë të riskemi në dhe më tha nivellin ose gjëra tjera, aqë më shumë për unë përnë ashton kanë minutat për të ardhë porosia. Shumë një gjëra, shumë e keqe kjo të shumë në 90.08. është një shumë e keqe, 15. Këtë 34.95. Pa unë, pam, pa. Ok, let's go. Sa pa na jebni na 50 euro, bre, sa pa na hoqë të trurin, bre. Ju ka lanë gruja pa lek, bre. Pu, sa kish. A, bre, hez, vari. Vare për 7.10. Vare që në Vare për shilek. Për i cent. O bre 39.55. I bidon vaj. O vlad, që do mi bidon vëjsh tu të... Jo, bre. Sa ta cërën ka nërva to. Sa ta cërën ka nërva to, o qënë, no. Amaroj bre, what? 237 që në s'kam bërë farë, what? 72.25. Ok, pik 200. Varja, ua, se n'gjela të i dhanë lekë më shumë të shumë. Po pse bre, paguj bre me kartel bre, paguj bre me kartel. Edhe skena produkte, bravo. Të një që nësi që thaj, duhem një frigj, të marim frigjin. A dy porosia ka nërth? What? A dy porosia ka nërth, o quna gjithë? Ska shansë, o quna. Ska shansë, o quna. What? Ok, let's go. Thoshe që na do vinë më shumë porosia. Thoshe që na se do vinë më shumë porosia. I argju më që na i dhim racën. What? I argju më që na i dhim racën o që na. I argjum kish fare që në tani. Tani i argjum kish fare. Kjo në frigjë, ja? Qëna shumë kishë qëna. E të vënosim. Shumë kishë të puna e ty në porosiva qëna. Shumë kishë. Pse nuk e rrugullojnë? Pse nuk e rrugullojnë o qëna? Kemë e venë më shumë që të dimë. Pse nuk e rrugullojnë këtë? Të bëjnë do një update ose do një gjë. Sëpse në shumë kishë me këtë lojgjëje. Në shumë kish. Okej.
është shumë edhe më shumë më keq. Okay. Marim edhe këtë bidon voj, e lejmë këtu, jo këtu mrapa vla, se na ke qmen, jo mrapa, jo mrapa, tu para, ma në fund, marim limonin, uat pse nga të rroj, pse nga të rroj, pse e nga të rroj, o qunë, në pse nga të rroj. Oke, okay, dhe atë një dhe... Të një dhe përësisim disa gjërat e tjera, që në duham për frigorifer. Abo s'ka për frigorifer këtu që në? Ka gjë për frigorifer këtu? Ka për s'ka? Prit licenca do 200 euro. Mirë vla, se paguaj vla jatë. Hajde hapim dyqanin tani edhe vim njerëzit e parë. Të na vin njerëzit e parë, o çuna. Kje puna e ty në o çuna që e ka shumë kesh o çuna. Është shumë e më shumë shumë kesh. Hajde bre bli bre, hajde bre më shumë. Sa ka porosit, o lale. Veç fruta. Po që agabimi jam të ba, o quna nuk e keni idin. 6 pik, hazot. 6 pik 78. Ezbe. 10 pik 29. Hajde shpejt, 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 blini quna, blini, blini. Quna what? Hajde. E me këta kartelo që na të knashin shpirtin. Ju kanë thënë 100 herë dhe tani, por me vërtet të lecojnë punën. O, të lecojnë punën të për farë që na. Ka shenë edhe një loj tjetër që na, po si kjo, po thjesht ajo ka shenë pak më ndryshë. Dhe bëjnë episodin e radhës, atë në që dhe bëjnë videon e radhës. Edhe kush do ju pëlqemi shumë, atën kam për dua bë video. Atën kam për dua bë video që në, atën që mërë më shumë like dhe më thanë, atën kam për dua bë video. A pëlqeni këtë, po pëlqeni video në që dhe hëthë. Ok, let's go. Njërën duhet të... Njërën duhet një të apelqini më shumë, sepse të dyja nuk mund të t'i losë, sepse është tepër vështirë. është tepër vështirë, të shumë. Ok, let's go. 12. Pik 58. Blini, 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 sa më shumë, blini, sa më shumë. Pik 52. Le të shkojmë. Të vëmë këto. Të jedhim a ne. Kina vëndë shmimë të mamë. Ok, let's go. 72. Oh. Jo 90. Ta vjetë ti.
Po, çuna është shumë e vështirë. Oh, këtë lumë të e dora vogël që ke marë. Let's go. 13 pikë, 35. Let's go. 5 pikë, 23. Let's go dhe ti. 6 pikë, 68. Let's go dhe ti. E marrim këtë e hedhim. Edhe të beturinat, të biturinat që ne. E mirë në këtë, e mirë në dhe këtë. Në pas ka në gjuhë total. Që në sa ke 5.28, super fare. Ja, tje bre. Tu bre, bravo. Kje edhe s'kena shumë përësi me... 65 para papa, ok, gati. Ta me kartel, oh, të knaj që dora të shtymë ato butona aty, por këto, ta binë, nësë zëtë. 52, let's go. 5.28. Dizet e katër. A, bre. A, që ka me ma lujtë shu, bre. Vaj për nuk për nga blinë shumë. Por, s'ka problem. Ja, me market tjetër çuna nuk është me licencë, nuk është fare, sepse thjesht sa më shumë të hypësh në nivel, aq më shumë produkte të japin për me ble, por aty nuk vënohen fare, dhe me thanë nuk të vënohen prosit si që të vënohen këtu. Këtu ti u në pak qmimin tytë. Ama njetër alo çuna të bidoni vojt ka vojtu shumë shtrejtë. Ok, quna të përfëndëm edhe këto 4 klientët e funit. Që nga kanë gjellë. O, këto, o lale, o lale. Këto, o lale, dhe më heshin trurin mua. Dhe më heshin trurin mua. 89.74. Edz, bre, prej lega, ba, prej cemër, mua. 24. E, lërë për parë, të të. E, të luj, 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 luj. E, kanë marrë që gjitha që në. Pa, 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 pa. Ok, që në tani dhe përfëndojmë ditën edhe 417 lek që kena në tani. Dhe blim një licencë. Ok, dhe blim një licencë edhe tani jo që në dhe bëjmë këshu. Dhe i prosisim produktet. Dhe i prosisim gjitha produkte, dhe më thanë ajsh lek sa kena. Ok, stop tani, se u të prua, kupto. U të pru tani. Të marim këto fruta, 127, 190, edhe kjo, 216, edhe... Ta një cuna në video në radhës, do i keni që gjitha këtu, dhe më thanë të gjitha këtu, dhe shimi me videon, ta një unë kam qithë kash me përfundu këtë video, shpresu që e rapel shfyrë, bëni like, subscribe, edhe nëse dhe kjo video 10 like, dhe bëj episodin e tjetër me shpecin e erës, dhe më thanë.
Edhe do bëja edhe video me atë në lojën tjetër që është përsëri si kjo, përsëri me supermarket, po e pëlqyt këtë edhe atë, do zgjidhni njërin në komente kush ju pëlqen më shumë, video parë apo videon e dytë. Nëse ve kjo për shembull 5 like, 6 like, 7 like, atëherë nuk do bëj episodin në radhës. Nëse ve ajo tjetra për shembull 10 like, do e bëj. Nëse nuk vënë 10 like të dyja për shembull, nëse nuk vën për shembull nuk vën asnjëra as tjetra 10 like, atëherë nuk bëj as më njërën e përfundoj me aq video, me aq episodin e me episode dhe më thamë. Edhe një herë shpresoj se ka pëlqyer, bëni një like, një subscribe, edhe shihemi në videon e radhës shuna. Bye bye.